shpesh hasim në rrjetet sociale, është bërë si fenomen, ku disa persona flasin për temat ndoja, shëriati, gjykimi, ndërsa nga nga tjetër i publikojnë fotot e familjarëve tyre të pambulluara, si e shikon rrjetet? Është një problem i, apo një dukuri e shekullit tonë, ku fatkeqësisht muslimant në mos njërit e regullat dhe parimeve fetare në bëjnë kësi gabime, kësi gjeste edhe duke mos i njërë prioritetet që duke mi pas një jetën e tyre. Si kurse për shembol të parashtojnë pyetja një femër gjysëm cullak pyetjet parashtojnë për nikabe apo se kuj du të mi folë për dore, kuj du të mi folë për dore, për i burave. Kurse ka dalë gjysëm cullak. Temi që nikabi është një gjë i mirë, por nuk është një qështje cila është prioritet për këtë motor, këtë rast, këtë moment. Apo parashtojnë pyetja një vla për kufrin, për tagutin, për meselet tjera, të thella të imanit, kurse nga nga tjetër a ende s'ka kuptu shahadetin si duhet. Ende nuk din të falët namasit, ende nuk din se nëse ka bënë namasit duhet të bërë se visejgjde, ende nuk i din shtyllat e abdesit, ende nuk i din sunetit e abdesit, ende dhe të mësimet elementare të fejs nuk i ka marrë. Edhe si pasoj asoj, dhe thot, aj futet në disa tematika, të cë tematika për një kohë shumë të shkur t'ja lodhin shpirtin, edhe kini povez njëra nga shkaqët e devijimit të një pjesës sërinis ton, ose dhe thot, udzon, dhe fillojnë që të miren me qështje dhe tematika jashtëzakonisht të mëdhaja që janë të rëndësishme, se mohojnë matë, janë pjesë të fejës tonë, se mohojnë atë, por nuk janë primare për ato vlezër. Nuk kanë mri dhe atë që mi kuptu ato mesirë. O vlezër, për me ushtu hekra, bodybuilding, fitness, dush me fillu me hekra 1 kg, e 2, e 3, e 4, e pasaj të mri ish 50, apo 100. 50, pritit e sport, shkëjon t'i kapi, e kuti mi disin o vlezër. Kjo është për hekra, për një gjë shumë banale, shumë tjeshtë. Edhe feja o vlezër është kështu. Qështë kapi është për mesele, jasë akun ishtë të mdhaja. E thënë fejnë tënde, e këthënë krenarinë tënde. E thënë dhe të knacinë e imonit dhe besimit tënë, e dëmëtonë vetën. Andaj të thëtë, fejnë du të me marë hap pas hapi. Si kam su Muhammedit al-Sallam sahabët. Që vlezër nuk dinë me në ledzu Kur'an. A mirën me qështë e jashtëzakonisht të mëdhaj. Kur'an s'din me lezu si duhet. Me pyt kuptimin e Fatihas, nuk din me të tregu Elhamdulillahi Rabbil Alemin, deri në fund t'uallat dali, nuk din me të tregu qëka dhe qëfar dhe të thatë. Nga nga tjetër, ndoshta të pyt dhe për mesele madhore, që ndoshta t'i edhe si hosh nuk din me edhon përgjigja. S'kem ri, apo s'të kalon raste dhe mundësia për t'i lezu ato, aje dhe t'otë në detaj është fut në atër qështje. I këshilloj vlezërit dhe motërët të mirën me qështet që janë esenciale e pasaj me ato tjere të cëtë janë të sekundare. Ju vjen dita gjitha meselëve. Besojnë që diturija është deti pa fund. Edhe nuk në hikin meselët. Vetëm me rëndësio është që fejnë të amaren hap pas hapi si kështu masaklam e ndërtojmë godinën e imonit tonë. Besimin tonë e ndërtojmë masaklam. Mbi temenet që ndosha. Kjo është ma e lodhshme, ma e ngadalshme. Por beso që knacin dhe merakin e kësaj e shihem dikur ma vonë, inshallah, kur qëtonë problemet në jetën të tonë.